Një mision i vendosur nga vëllai i madh për vajzat e shtëpisë solli kaos, lot debate dhe një situatë vështirë për Kiara Titon. Hermiona ju komunikoi vajzave të tjera se Big Brother ju ka dhënë një mision ku duhet të injorojnë djemtë të shtëpisë, e të mos flasin me të, e të mos i reagojnë dhe e të mos i prekin. Kështu vajzat do të fitonin një avantazh. Luizi, i cili e kuptoi që në fillim loje nga reagimet e Kiaras, ishte ai që u mundua ta bëj partnerin e tij të dorëzohet për të humbur lojën, megjithëse fillimisht i tha Kristit se gratona janë në lojë dhe mund të kenë një avantazh. Ai e çoi Kiarën deri në atë pikë sa ajo të përlotej e të kërkonte ndihmë nga Olta. Luizi e zuri ngushtë në një cep Kiarën në tualet, duke mos e lënë të lirë deri në momentin që do t'i fliste, do t'humbte lojën dhe avantazhin do ta merrnin djemt. Duke qarë e duke thënë, Olta dua të dalë, nuk munde më, po më merret fryma, nuk është normale, të lutem Olta më ndihmo. Kiara u përpoq t'i shpëton të Luizit dhe Armaldos, të cilët nuk hoqën dorë nga presioni, që po i bënin Kiarës duke i njëruar tërsisht gjëndjen e saj. Ndërsa presioni Luizit vazhdon të duke mos e lën Kiarën as të lëviz, vajzat e shtëpis i erdhe në ndihmë moderatores, mirë po duke parë se nuk e përballoj dot, i kërkuan të dorëzohen. Ata kanë forcë më të madhe se ne, këtu ka dhunë, tha Hermiona, ndërsa Olta, e cila u mundua të ndihmoj Kiarën, në fundi tha, prishe lojën, dil. Pas kësaj, Kiara doli e përlotur duke treguar edhe një herë Luizit gjendjen e saj të rënduar. Ai gjithashtu tha se ka llogaritur faktin se mund të dalin djemt në nominim dhe tani do të ishte i rrezikuar. Edhe një herë të vetme që na jepet një avantazh në lojën e gocave, ti tenton ta prishësh duke më shtyrë aty te cepi dhe isha duke të thënë që po më merret fryma. Më shtyve aty e më le aty kur po tentoja të dilja, më shtyve akoma dhe më shumë. Zor të të vi, mu hiq nga këtu, është e turpshme. Kur unë të them largohu se jam keq, ti duhet të largohesh. Ti mendoje për tanin e nuk mendoje për të dashurën tënde që e futa në cep aty. Mua më thua egoiste kur egoisti e i vetë. Më futa aty dhe të thoja stop. Ti po knaqesh aty se po fitoje në lojë. Nuk më respektove një herë. Tu prish lojë aty se ju dha një avantazh vajzave. Të janë erur sytë dhe vetëm lojën mendon, tha Kiara e përlotur. Nuk e dim nëse ky veprim i tepruar i Luizit ndaj Kiarës vjen si pasojë e presionit në më shumë se 60 ditë izolim, apo nëse Luizi është i aftë të bëjë gjithçka vetëm për lojë. Nëse diku tjetër brenda shtëpisë me siguri do ta kishte kryer, kësaj herë ai përfitoi nga Kiara për të arritur qëllimin e tij.